E pra mi zhvëzhojnë dhe më tutje të qëndroni me televizionin kohë, konkretisht emisionin e Paraditës pas mëngjesit. Dal nga dalje jemi fokusuar tek rubrika më kulminante gjatë gjithë emisionit, si zakonisht rubrika me të ftuarin. Sot do të diskutojmë për një temë të bukur, do të flasim për, domethënë në fakt do të flasim me një student që ka përfunduar për drejtësi, ndërkaq ka vazhduar, domethënë është magjistrant në të drejtë dhe marrëdhënie ndërkombëtare. Do të bëjmë një gërshetim të temave, është privilegj që të kemi në emision në Xhevit. Dauti, përshëndetje mirë se erdhët. Ju faleminderit për ftesën. Kënaqësia është e imja të jem në këtë emision. Do të bisedojmë në fakt për tema të gërshetuara, siç e theksova, do të përmendim edhe politikën, sepse domosdoshmërisht politika merret me ne, edhe po të mos duam ne sot që të merremi me të, rrethanat i kemi të tilla. Në fakt, por fillimisht mund të na japish një letër njoftim të shkurtër, lidhje me biografinë tënde. Patjetër që po. Unë jam, siç e përmendët, Xhevit Dauti, kam lindur në një fshat të quajtur Siniçan në rrethin të Tetovës. Aty jam rritë dhe jam shkolluar. Shkollën fillore kam kryer në shkollën fillore Sabedin Bajrami në Kamjan. Më pas taj kam vazhduar gjimnazin e përgjithshëm Kiril Peçinovic në Tetovë. Pas përfundimit të gjimnazit isha në dilemë për çështjen se ku të regjistrohem në fakultet. Mendoj në cilin universitet, se për fakultetin DC e kisha të qartë, gjithmonë i prirur nga jo ndjesia për të qenë një gardian i së drejtës, edhe nuk e kisha shumë të vështirë të vendos të studioj për drejtësi, mirë po universiteti dhe qyteti se ku ishte një dilemë paka shumë për mu, marë parasysh edhe aspektin ekonomik edhe afërsin, distancën që kam me qytetin e Tetovës, vendosa të studioj në Universitetin Shtetëror të Tetovës. Ashtu. Ndërkaq më pastaj, domethënë do doja pak të ndalem tek çështja e jetës studimore. Domethënë si mund të na përshkruani në pika të shkurta çështjen e jetës tuaj studimore, megjithse është periudha më e bukur për secilin nga ne. Patjetër, përveç që është periudha më e bukur, do thoja është edhe periudha më e rëndë, pak a shumë në jetën e studentëve, diçka më të rëndë se ajo nuk kanë kaluar, ndoshta në të ardhmen mund të kemi, por deri tash nuk besoj. Nuk ka qenë as pak e lehtë, as për mua si student, besoj si për shumicën e të tjerëve. Ka qenë e bukur, padyshim, tash kur i kujtojmë ato hapat e parë, se sa shumë emocione kemi pasur, se sa shumë, ku ta di, ndoshta edhe paragjykime e stereotipe për duke i hiperbolizuar gjërat që ne mendonim se jam, kush e di, wow, studimet, sa të rënda, të vështira, a do ja dalë ose jo, a do mund të jemi sukseshëm ose jo, a do përshtatem ose jo. Hapat e parë, pra, siç po thoshja, ishin me vërtet të vështira, mirë po, ku ta di, ambienti ashtu e bëri që u adaptuam shpejt, e vërejtëm se me punë shumë letë mund t'ja dalësh, me shumë punë mund t'ja dalësh letë, do me thënë, dhe kështu vazhduan. Ishin, për mua personalisht kanë qenë vitet më të arta të jetës time deri tash, vitet ku unë më shumë të jam ngritur intelektualisht, ku kam njoftuar rreth të ri shoqëror, ku kam përvetësuar dijen, kam kuptuar vlerat e vërteta e të ngjashme. Ashtu. Biseduam se keni studuar për juridik apo për drejtësi. Më intereson në fakt çfarë ju motivoi që të studioni këtë drejtim, kur njëjtë mund të ishte për shembull edhe letërsia, mund të ishin shkencat politike ose ndoshta ndonjë nga drejtimet tjera. Pse pikrisht vendoset për drejtësinë? Patjetër, pak a shumë e përmenda edhe në pyetjen e parë, do të thënë gjithmonë ndoshta ka ndikuar edhe familja, ajo ndjesia të qenurit gjithmonë e drejtë, sepse shpesh më kujtohet që në familji babi më thoshte gjithçka mund të bësh në jetë, por gjithmonë duhet të jesh i drejtë. Dhe kjo mund të ketë qenë një ndër arsyet, mirë po, pak e shumë të them edhe ai motivi për të qenë një ndihmës për popullin tim, për rrethin tim, që një farforme, ku ta di si ta them, shifja sikur problem kryesor, në atë kohë shifja sikur kemi mungesën e drejtësisë. Tasha e kemi, atë se kemi, dhe e shojnë. Ndërsa, mendoja se unë mund të jem një kontribut shumë i madh për të vënd sa do pak, tek disa njerës të pakten, në vënd drejtsin për ata. Dhe kjo më stimuloj më shumë që të zjetë pikrisht këtë drejtim. Në fakt, përmendëm çështjen e drejtësisë dhe më motivove që të të pyes, mendon që ka drejtësi në shtetin ton, apo shkojnë gjërat konform ligjit? Pyetje me vend, ku ta di? Unë ndjek shumë deklarata të profesorëve universitarës, sepse besoj se ato kanë më shumë informacion dhe dinë më shumë, kanë studiuar më shumë, kanë përvojë më shumë. Dhe ato shpeshtojnë që në vendin tonë nuk ka drejtësi. Kjo disim qëndron, mund ta them, mirë po për mua besoj se ka drejtësi, por ka drejtësi për një pjesë, ndërsa për pjesën tjetër jo. Drejtësi ka,
por drejtësia nuk respektohet nga institucionet të cilat janë të thirrura për ta respektuar ato. Popullata respekton drejtësinë. Kjo është më se e sigurt se shumica e popullatës respekton drejtësinë. Mirëpo institucionet të cilat janë të thirrura për mbrojtjen e drejtësisë, disi sikur hezitojnë ta bëjnë punën e tyre. Nuk e di për çfarë arsye. Ndoshta mund të jetë mungesë profesionalizmi ose paktën mund të jetë perceptimi i gabuar i imi, por unë personalisht kështu e shoh. Ashtu. Në fakt, përmendëm çështjen e studimeve deri diplomike, tani theksuam që keni vazhduar për të drejtë dhe marrëdhënie ndërkombëtare. Çfarë pa të përbashkët me këtyre dy drejtimeve? Nuk e di, ne në studimet bachelor, deri diplomike, do me thënë, kemi pasur disa lëndë të së drejtës ndërkombëtare, vetëm një lëndë e kemi pasur të marrëdhënieve ndërkombëtare. Disi më duke një fush, ku ta di, e thash, në fillim fillova drejtësi, më pastaj duke ju qasur e pash si një fush më të gjërë, ku mund më letë të zgjerohesh, mos kufizosh vetëm në norma strikte juridike të cilat i sjell shembull parlamenti ose pushteti i një shteti, por mund të dalësh jashtë asaj hapësire. Dhe duke parë rëndësinë që kohët e fundit po marrin normat e së drejtës ndërkombëtare, kjo më shtiu shumë që të vazhdoj të studioj për të drejtë ndërkombëtare. Dua ta theksoj, personalisht besoj se jam i tharja ti mendimit se më të rëndësishme janë normat e së drejtës ndërkombëtare dhe se ato janë mbi normat e së drejtës vendore. Dhe po ashtu si një ide imja e parë pa përpunuar është krijimi një sistemi unik ndërkombëtar, i cili do vlente për të gjithë në fushat e caktuara, jo në të gjitha, do me thënë si edhe pse paka shumë këtë gjë e kemi arritur në fushën e diskriminimit dhe e lirive dhe të drejtave të njeriut, mirë po ka akoma fusha tjera ku ngjelet shumë për të punuar. Pikrisht. Në fakt, do doja tani të ndalem tek një çështje tjetër. Edhe hapat më gjigant në jetë fillojnë nga një hap i vetëm, thuhet. Në fakt, pa mbështetjen dhe përkrahjen e familjes, unë nuk besoj që të mund të arrijet çfarë do lloj suksesi, çfarë do lloj drejtimit në jetë. Sa ke pasur përkrahjen, mbështetjen, ndihmesën që të ka dhënë familja në këto vite të studimeve? Për kraje familjes, më duhet të them, nuk ka munguar as një sekonde, jo më shumë. Edhe për familjen time ka qenë e vështirë, njëqësi edhe për mua që ka qenë. Familja ime duke ardhur nga një, si të them, nga një shtres, edhe pse së preferoj t'i ndaj njërzit në shtresa, mirë po, jo shumë e pasur, me një biznes të vogël, që, si të them, me zja dilnim në një farë forme, t'i mbulonim të gjitha shpenzimet, çështja e studimeve të mia u bë paka shumë një bar e rënd. E arritshme, e kalueshme, por e rëndë. Dhe është ki një kontribut i prindit tim, i babait tim, të cilit nuk besoj se do mund ndonjëherë në jetë të ja kthej, të ja shpaguaj, po edhe të haroj, nuk do mundem asnjëherë. Po, kjo na gëzon në fakt, ky fakt kur bisedohet për çështje që kanë të bëjnë me përkrahje familjare, sepse kemi edhe raste të tilla ku dëshirojnë të studiojnë apo dëshirojnë të zgjedhin ndonjë nga drejtimet, mirëpo nuk kanë përkrahje dur familjare dhe kjo më pastaj edhe ngelin domethënë brapa. Në fakt, do doja tani të ndalem në një segment tjetër. Unë theksova në fillim të emisionit që rrethanat i kemi të tilla që edhe po të mos duam ne të merremi politikë, politika do të merret me neve. Në fakt, çfarë paraqet politika për juve? Pyetje e interesante kjo. Politika, po ta marrim kështu sipas definicionit shkencor, është një fush, mendoj si ta them, politika është pjesë e shumë fushave të ndryshme, politika e jashtme, politika e mbrendshme, politika e institucioneve, politika e mediumeve. Mirë po në planin që përshose po ma parashtroni pyetjen, do me thamë për politikën si funksion publik, shoqëror, paraqet personalisht që ta them jo me shumë terme shkencore, akademike, do thoja paraqet, ose duhet të paraqet, ombrell për mbrojtjen e shoqërisë. Do me thënë, duhet jetë ajo ombrella e cila do të mbroj shoqërinë. Po, një nocion ashtë që bukur i përshkruajtur, sa që besoj që është e qartë. Në fakt, mendoni se çdo intelektual duhet të meret me politik, apo në qofë se nuk meren intelektualet me politik, do duhet të na qeverisin ignorantot? Përsa i përket pyetjes së parë, nëse duhet të merren me politikë, pa dyshim se po, me politikë e theksoj. Edhe është, veçanërisht në kohë të vështira, është përgjegjësi morale e çdo intelektuali që ta jep kontributin e vet në politikë. Kjo nuk do të thotë se duhet të jenë të partizuar. Dallon të jesh partijak dhe të jesh politik. Me politikë mund të merresh edhe pa që jenë partijak. Andaj unë besoj se është detyrë, e thash edhe e rithem për shkak se e shoh si shumë të rëndësishme,
është përgjegjësi apo detyrë morale e intelektualëve që të merren me politikë. Po, kur jemi tek çështja e politikës, do të thonë, të vazhdojmë me pjesën e ignorantëve. Nuk do të thonë, nuk është, si ta them kështu, kushtimisht se nëse intelektualet nuk do merren me politikë, do na udhëheqin ignorantët. Tek e fundit, të udhëheqësh do thotë të jesh menaxher i mirë dhe nuk duhet të jesh intelektual për të qenë menaxher i mirë. Ne njohim shumë supermarës, të cilët mund të fillojmë shembull edhe nga më të mëdhen siç është Bill Gates ose Zuckerberg, të cilët janë shumë të suksesshëm në punën e tyre, mirë, por nuk janë intelektual. Domethënë thjesht janë menaxher të mirë. Edhe në politikë është e njëjta. Domethënë për të qenë i mirë si politikan duhet të jesh i mirë si menaxher, të kesh grup të mirë, ekspertësh mundësisht dhe një farë forme të jesh lider i mirë dhe do kesh sukses, pa marrë parasysh nëse je ose jo intelektual. Në fakt, do doja kur jemi te çështja e politikës, çfarë mendoni për mospasjen e një politike të mirëfillt? Mospasja e një politike të mirëfillt. Kudari, kjo pyetje ngërsheton shumë probleme. Ne në vendin tonë kemi aktuale, fatkeqësisht, edhe pse po luftojmë gjatë gjithë kohës si shoqëri që ti te kalojmë mirë, po sfidat të tilla nuk kanë qenë, nuk janë dhe nuk do njenë të leta. Historia shpesh nga ka dhënë shembuj kur rastet të këtila të politikë bërje së keqe kanë marrë me vitem, me dekadën, e herë edhe me shekuj për të te kaluar. Mos kalojmë tash në kohën e feudalizmit, shoqëritë sklavopronare apo shoqëritë primitive ku edhe atje mund të themi një farforme ka pasur një organizim politik shumë thojza ta themi, ka marrë shumë vite për të kaluar. Këtu në vendin tonë është paka shumë, si ta them, është një mungesë ndoshta edhe e resurseve, ndoshta edhe e kapaciteteve, ndoshta edhe një kombinimi i këtyre, ndoshta edhe ne si popull tek e fundit patkeq ndoshta mund të jemi jo aq vetëdijshëm sa ti kuptojmë mirë proceset politike. Unë besoj se më e rëndësishme që ta tekalojmë këtë, pa mos u ndalur shumë të shkaqet, sepse nuk kam çfarë të them, besoj të gjithë i dinë shkaqet, besoj se neve na duhet, siç e thashë edhe më parë, një Ogiskont. Neve na duhet një njerëz i cili do na i riorientoj të gjitha vlerat, do e përcaktojmë qartë se cilat vlera i kemi, cilat vlera duhet i respektojmë dhe çfarë jemi ne, kush në të vërtetë jemi. Në fakt, kur jemi të shëshe e politikës, si e perceptoni ju një politikan të mirë fillt me përgjegjësi morale, në si mund në përshkruani të rejtë janë karakteristikat dhe vlerat që duhet t'i ketë një i ashtu quajtur politikan, me një politik apo lider, në fakt, me një politik mirë fillt. Ka disa atributet të cilat duhet t'i plotësoj ose t'i ketë në kohët e sot me një politikan ose një lider i mirë. Të ke fundit, një lider i mirë është përfaqësues si një grupi njerëzve, pa marrë parasysh tash kush janë ose çfarë janë. Ai është përfaqësuesi i tyre. Do me thënë, sepse kështu është krijuar sistemi, kështu është krijuar shteti dhe ky është realisht roli i politikanëve dhe i liderëve. Do me thënë, ato si pikë e parë duhet të jenë të përgjithshëm për punën e tyre, si pikë e ditë duhet të jenë të vetëdijshëm se kën përfaqësojnë, duhet të jenë të dëgjueshëm, duhet të jenë shpjegues ndaj pjesës të cilën përfaqësojnë dhe si më e rëndësishme duhet të jenë jo sipër, por në mes të asaj pjese. Pikrisht. Domethënë, këto i shohun si atribute më të rëndësishme që duhet i plotësoj një politikan i mirëfill, i cili ka përgjegjësi morale. Sepse nëse nuk do i kishte, domethënë këto atribute apo këto karakteristika, nuk do të kryente një funksion të mirë në politikë dhe si kur nuk kemi një politikë të mirë apo të mirëfill, ata që vuajnë janë pikrisht njerëzit, qytetarët apo populli. Ndërka që cili është lideri, do thoja, apo udhëheci ose ndonjë nga kryetarët, domethënë qoftë i vendit apo qoftë edhe botror që ju kanë lënë më tepër përshtypje, që e merrni si shembull apo si model. Pak pyetje rënd. Unë personalisht nuk jam person që lidhem shumë me individ ose me emra, më shumë jam person që lidhem me ide. Ose fenomene, po. Në këtë pyetje një nuk do mund të veçoja, definitivisht jo. Nëse më lejohet i përmend tre emra të cilët unë i konsideroj si më të mëdhenjt si lider të shoqërisë, për shkak të veprimtarisë të tyre, jo për shkak të emrit, do përmendja si të parin, Mahatma Gandhin, një person shumë i respektueshëm, personalisht për mua, por edhe për shumë të tjerë, një e cili lideri më i mirë që historia e njerëzimit ka pasur deri tash, vepra e tij pa lënduar asnjë individ, pa i shkaktuar dhimbje askujt, arriti që ta çojë popullin e tij, indin, drejt pavarësimit nga kolonitë britanike dhe
e rëndësishme në gjithë këtë është jo fenomeni se arriti ta marr pavarësin, po arriti ta marr me paqë, do me thënë pa dhunë. Dhe për këtë meriton një respekt të veçan nga gjithë njerëzimi, besoj dhe si tillë duhet respektuar gjithmonë. I dyti që do e përmendja është Martin Luther King. Ai, ndoshta me politikë, nuk ka marrë shumë, por ka qenë aktivist, qytetar, është marrë me të drejtat civile ose qytetare, konkretisht me të drejtat e popullin me ngjyrë, ose si që njën, si zezakën. A im shpesh më kujtohet të një e ti dhe besoj se është merita ati që ne sot e kemi arritur atë që a i dëshironte, ku thoshte se unë kam një ëndër, që një ditë të bardhët dhe të zinë të jetojnë si të barabartë. Fatmishtisht sot në shumicën e vendeve demokratike perëndimore veçanërisht, të zinë dhe të bardhë janë të njëjtë, edhe konvetat më të rëndësishme ndërkombëtare i njohin si të tillë, bile ekziston edhe një studim që të cilin e ka iniciuar dhe vazhdimisht e ka insistuar organizata e Kombeve të Bashkuara për çështjen e racave, dhe si rezultat ai studim ka thënë se nuk ka domethënë ndarje raciale, ne të gjithë jemi të njëjtë, jemi të një race. Kjo më gëzon shumë dhe pa dyshim që meritor kryesor për këtë ka qenë Martin Lutheri, mirë po ideja, si të them, ai vetë nuk do kishte mund t'ja dilte, andaj them lidhem me idejen e tij. Dhe për këtë arsye besoj se edhe ai duhet respektuar dhe i treti, më falë nëse u zgjata, i treti është Nelson Mandela. Definitivisht vepra e tij është shembull më i mirë se si duhet vepruar dhe sa këmbgulës duhet jemi në atë që ne e mendojmë si të drejtë dhe atë që realisht është e drejtë. Nelson Mandela ka jetuar në, siç e dim, në Afrikë dhe pikërisht në kohën e apartheidit, në kohën e pastrimit racial, ta quaj kështu, edhe ai ka luftuar njëjtë për të drejtat e popullit me ngjyrë, edhe pse si politikani i parë i zgjedhur apo lideri i parë demokratik i zgjedhur i shtetit të tij, ai u burgos dhe aty kaloi 30 vite të jetës së tij, nëse nuk gaboj. Mirë po, shihni sa interesante është kjo pjesë. 30 vite në burg dhe ai përsëri nuk hoqi dorë nga ideja e tij për të drejtat e barabarta të gjithë qytetarëve pa dallime raciale. Dhe më gëzon fakti që në fund ai ishte i gjallë kur arriti ta shef suksesin e idesë të ti, ta themi. Pa, shënimin që ka pasur. Përmendëm tre personalitete botërorë, në një personalitet shqiptar, nuk do të kesh marrë shembull? Kemi shumë, pa dyshim. Kemi rastin e fundit me nën Terezën, një personalitet për cilin të gjithë shqiptarët besoj duhet mburemi. Kemi rastin e politikanit të ndjerit Arber Xhaferi, rrugën e të cilit ja kështrilloj, si ta them, shumë miqësisht çdo të riu që ta ndjek, të pak të një aktivitetin partijak, por aktivitetin politik, mendoj se është, ne jemi shumë të privilegjuar si popull shqiptar në Republikën e Macedonisë, që kemi pasur mundësin të kemi një lider dhe një politikan si që ka qenë figura e Arber Xhaferi. Në fakt, për të mos ju marrë më tepër nga koha juaj e ditës së sotme, me cila do të ishte porosia apo apeli, ose qarë do kishit përçtuar diçka për në fund? Nuk e din, apel duket pak si... Zakonisht të gjithë mishafiret kësa e thonë, me thënë, unë të japë porosi është pak problematike, po, jo për diçka. Pak të se të generatat të reja një mesaj apo një porosi. Unë i besoj generatave të reja, andaj besoj se ata janë më shumë se unë të vetëdijshëm se çka duhet të bëjnë. Këshilla ime e vetme do ishte ajo çka e kam mësuar nga tre emrat që përmenda. Do me thënë të jenë këmbëngules në idejet e tyre. Dhe pa dyshim që do kenë sukses, herët ose vonë, suksesi nuk do mungoj. Të gjitha ta njerës që me vendosshmëri të madhe kanë ndjekur idejet e tyre, kanë qenë këmbëngulës, nuk janë tërhequr, kanë pasur sukses. Rruga e suksesit nuk është një diçka që është pika A deri te pika B, një rrugë e drejtë dhe ti do arrish me një herë atje. Rruga drejt suksesit ka shumë sfida, shumë bariera, shumë obstruksione ndoshta mund të ketë, por nuk është e pamundur. Asgjë nuk është e pamundur. Po, domethënë nëse nuk funksionon plani A, ekzistojnë edhe shumë shkronja tjera të alfabetit. Patjetër që po. Faleminderit shumë që ndat nga koha juaj për të qenë pjesë të misionit. Ishte kënaqësi të jem në këtë studio. Ju faleminderit juve për ftesën. Kënaqësi. Pra të nderuar, ka qenë kjo rubrika me të ftuarin. Ju vazhdoni dhe më tutje të qëndroni me ne.